Rruga Varrezeve në fshatin Bleran, ajo në fshatin Grut dhe rruga Kishës në fshatin Hotiri, por edhe zonat të tjera të cilat janë trajtuar disa herë në Star Plus, për kushtet e amortizuar në të cilën ndollen, do të marrin zgjidhje deri në fund vitit 2020. Këtë gjë e ka bërë të ditur administratori Vlash Pietri, i cili thotë se shumë shpejt do të nis puna në rikonstruksionin e këtyre rrugëve. Rruga Mizyre loti 2. Është asfaltim si semim rruga e Varrezave Bleran. Rehabilitimi i qendrës shtëri me nërqim, me asfaltim, me lulishe, me trotuare dhe me gjithë parametrat që i përket një qendër fshati. Sistemimi asfaltimi rrugëve dyqësore në Guci e Re është sistemimi asfaltimi rrugëve në fshatin Grud e Re, është pjesa rruga Kishës, nëse mund të përmendëm, rruga Kishës dhe Varrezave. Rruga Rilindja Demokracia është në fshatin Hatiri. Sistemimi asfaltimi rruga Drini në fshatin Zuz. Po ashtu rrugë dyqësore në fshatin Grudere. Buxheti i rikonstruksionit të këtyre rrugëve është i vështirë të sigurohet nga njësia administrative, tregon administratori Pietri. Gjitha këto janë nësajt të taksa paguesve të bashkisë Shkodër. Bashkisë Shkodër kryesisht sepse na me taksat e rrethina nuk i mulojmë dot. Janë taksat që paguajnë qytetarët e Shkodrës, qoftë taksën e ndërtimit, qoftë taksën e pastrimit, edhe gjitha taksat që mblidhen përkthehen në investime. Pra, as më shumë që paguhen, as më shumë përkthehen në investime. Në objektivat për të realizuar gjatë vitit 2020 është edhe projekti kullimit dhe vaditjes, ndërkohë që është drejt përfundimit edhe puna për furnizimin me ujë të pishëm në shumë prej fshatrave të kësaj njësie.